Durrësi mbetet një nga destinacionet e para për pushuesit e ardhur nga Kosova dhe Maqedonia. Via bregdetare e tij vazhdon të mbetet mjaft e frekuentuar. Fundjava që lan pas nuk ishte shumë favorite për plazh, por pushuesit nuk e kanë braktisur plazhin e madh edhe gjatë të dielës, ku moti u ndikua nga kushte atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Plazhi i madh, sikurse mund të shihet nga pamjet e marra nga Adrianet, ka qenë plot me pushues, të cilët kanë shijuar detin. Moti parashikohet me alternime vranësirash mesatare deri të dendura edhe gjatë kësaj të hëne. Parashikohen rreshje shiu me intensitet mesatar në pjesën veriore dhe me intensitet të ulët dhe në atë qendror të vendit. Rreshje do të jetë në formën e shtrëngatave dhe stuhive afatshkurtra, shoqëruar këto dhe me shkarkesa elektrike dhe preshër. Era do të fryjë në drejtim nga juglindje jugperëndim, 1 deri në 8 metër për sekond. Vallëzimi në det do të jetë i forcës 1 deri në 2 ball.